Do të flasim për turizmin. 9.7 milion vizitor të huaj kanë hyrë në Shqipëri gjatë muajve janar shtator të këtij viti. Çka ka nxitur qeverinë të hartojë një strategji të re për turizmin për vitet 2024-2030, ku disa nga pikat kyçe përfshin shtimin e plazheve publike dhe ndarjen e territorit në 6 rajone turistike për një administrim më të mirë. Për këto propozime të qeverisë ne do të zhvillojmë bisedë me ekspertë dhe operatorë të turizmit. Do të kem në Skype zotin Ervin Sota, i cili është ekspert i turizmit. Përshëndetje zoti Sota. Do të kem Arben Çipën, ekspert turizmi gjithashtu, edhe Ane Ohila, po do të flasim për turizmin. Ju përshëndes zotrin dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Fillimisht, sa të zbatueshme e shikoni ju realizimin e strategjisë të shpallur nga qeveria Rama? Po, zoti Sota, e filloj me ju. Nuk e di nëse dëgjohem. Marr një konfirmim nga të ftuarit. Atëre, edhe një pyetje është për të tre, kush ka mundësi të m'japi parë një përgjigje sa të zbatueshme e shihni strategjinë e re të qeverisë? Nuk e di nëse mund të ndihmoj i pari në diskutimin tonë, por asoj se shoh që ka probleme teknike sakt. Po, patjetër, po, ju dëgjoj. Po, faleminderit. Referuar zhvillimeve të cilat të paktën për 7 vitet e fundit të cilat po ndodhin, krejtën për qytetin e Shqipërisë, duke qenë dëshmitar të çdo ndryshimi, të çdo implementimi të ideve të reja të rritjes së turizmit, jemi në një moment ku vimi një propozim të ri i cili mendojmë se mund t'i përshtatet vazhdimësisht, pra të ardhme së shpejt. Duhet të theksojmë se studimi kërkon trajtim krejt ndryshe për sa i përket bregdetit të zonës së Shëngjinit, atij të Durrësit, të Vlorës padyshim, por më tepër bregdetit përfshirë dhe Saranda. Dhe po filloi nga Ksamili me Sarandën. Mendoj se propozimi është i vlefshëm. Po. Dhe ne operatorët pak a shumë jemi të mendimit për ta parë ndryshe çështjen e bregdetit, çështjen e plazheve, për shumë arsye. Duke fol, duke marë parasysh problematikat e cilat ka lindur, kërkesat, numri madh i turistëve, hapësirat e kufizuara, sidomos për këtë zonë, dalim konkluzionin që sido që ta studiojmë çështjen, do të kemi përsëri munges hapësirash. Po pse mendoni kështu? Për arsye se hapësirat në zonën e Ksamilit të Sarandës dhe ndoshta në Imar ndryshon situata, janë të kufizuara. Kemi pak hapësira në sipërfaqe. Ndërsa prezenca turistike është shumë e madhe. Prezenca turistike jo vetëm e turistëve, por edhe sipërfaqe të cilat i dedikohen hotelerisë apo akomodimit, janë të shumta në numër. Pra kemi mungesë hapësirash. Dhe ajo që ne propozojmë, pasi e kemi diskutuar herët këtë gjë, ne diskutojmë që të shtohen hapësirat, bregdetit, të shtohen plazhe të tjera, e cilat janë këto mënyra. Në fakt aty ku janë zonat të cilat janë, le themi, të ndërtuara prej gur dhe nuk bëhet fjalë për plazhe, ka forma të cilat mund të shtohen plazhe, të investohet padyshim me kritere dhe rregulla. Dhe kjo do të sjell mundësinë e shtimit të hapësirave dhe shfrytëzimit të tyre, por duke zbutur edhe një hall i cili sot e kësaj dite ekziston si një çështje themelore. Pra, për çështjen e Ksamilit dhe të Sarandës, gjykojmë se sado që të jepet zgjidhje, sado që të kemi propozime konkrete, do të kemi lehtësime të vogla në përqindje, por nuk do të kemi zgjidhje. Ndërsa, për mendimin tonë, për sa i përket zonave të Vlorës, aty situata është pak më larqë, është lejon, kryen hapësira më të tepër se sa në zonë e bregdetit, e duke u ngjitur drejt Durrësit ku hapësirat ekzistojnë, por është çështje menaxhimi, apo çështje trajtimi se si do ndaje këto si propaqe në subjektet aktuale që quhen hotele, apartamente apo hotelet kapaciteteve të vogla. E kuptoj. Zoti Ila, sipas strategjisë së re të turizmit, hotele do të jenë të vetme që do të kenë mundësi të aplikojnë stacione plazhi në proporcion të drejtë me numrin e dhomave. Ju duket kjo një gjetje në këtë strategji?
Është një formë zgjidhje, por historia ka treguar që këto zgjidhjet e polarizuara që ose njëri ose tjetri i merr gjitha, ka treguar që nuk funksionojnë sepse preken grupet e tjera. Për shembull, i kemi pas deri tani kanë qenë vetëm me shezlonet dhe hotelet dhe s'ka pas hapësira për publikun. Tani nëse ja kalojmë këto hapësira vetëm hoteleve, pastaj ku do të shkoj prapë pjesa tjetër e hoteleve që janë brapa të themi, edhe të themi është edhe shpreha ku ka... Ka një problem, zoti Aneo, zoti Hila, nuk më vjen zëri juaj. Si duket nuk më dëgjon zoti Hila, përderisa vazhdojnë edhe të flasë, është e kuptushme. Zoti Sota, ju më dëgjoni? Atëherë duket se kemi një problem të vogël sa i takon komunikimit nëpërmjet internetit. Jemi duke folur në fakt për strategjinë e re të turizmit, për një ide që ka hedhur qeveria Rama, sa i takon në fakt mënyrës se si do të organizohet vera e ardhshme. Nisur kjo edhe nga numri i lartë i turistëve 9.7 milion, flasin statistikat për turistë që kanë vizituar Shqipërinë nga periudha i janar shtator për gati 9 muaj, pra edhe për po themi mundësinë ofrimit të shtretërve, por nga ana tjetër mungesa e hapësirave për plazh. Ju lutem, nëse zoti Çipa më dëgjon, si pritet të ndikojë kjo, po themi kjo strategji për sezonin e ardhshëm për bizneset që operojnë nëpër zona turistike? Po më lejoni të bëj një analizë të saktë, konkrete dhe praktike, pasi të gjithë hotelierët janë të një mendimi, mendoj edhe me mua, për arsye se ne shohim pjesën praktike. Gjykojmë se do të ndikoj pozitivisht për pjesën turistike, pra do të eliminojmë ose do të zvoglojmë më sakt pakënaqësitë të cilat deri më sot kanë ekzistuar, pikërisht për çështjen e hapësirave. E kuptoj. Për sa i përket subjekteve, këtu do të ndaje subjekte me fat të madh, me fat të mesëm dhe ata të cilët s'do të kenë fat fare. Pse? Vetë tipologjia e ndërtimit të qyteteve në fjalë ose të zonave bregdetare e filloi nga Ksamili, është e ndërtuar në këtë mënyrë që subjektet të cilat ndodhen në breg të detit, hotelet të cilat ndodhen në breg të detit, kanë investuar për çështjen e ndërtimit të plazheve dhe theksoi për çështjen e ndërtimit të plazheve pasi nuk kanë ekzistuar gjithandaj plazhe. Dhe normalisht, kjo i takon atyre për t'i shfrytzuar, pavarësisht se paguaj taksat e tyre dhe janë brenda rregullave. Dhe si mund këta të ndajnë këtë si përfaqe, e cila nuk është e mjaftueshme në fakt edhe për subjektin e vetë, por kjo duhet ndarë edhe me hotelet të tjera. Pra e shikoj që do ketë përplasje të natyrave të cilat nuk bëhen këllimisht, por nuk do t'jetë dhe mundësi për t'u zgjidhur kjo çështje. E teksova në kryet herës, si përfaqet janë të munguara, turizmi është i shtuar, dhe kushta që kapacitetet akomoduese do të ngelen në këtë nivel që ne kemi sot, dhe nuk do të shtojnë nga viti arshëm dhe në vazhdimësi. Pra, gjykojmë se vendimarja që pjesë të bregdetit t'i delegojnë vetëm hoteleve, nuk mendoj se është zgjidhje, se nuk ka zgjidhje. Po çfarë propozoni ju? Si propozoni ju një zgjidhje që edhe ata operatorë turistik që kanë shumë fat, pak apo as pak fat, po themi, sipas asaj analize që ju bët ju, të mund të përfitojnë dhe të zhvillojnë bizneset e tyre nëpërmjet një strategjie të mirë menduar? Atëherë, jemi konkret. Hapësira bregdetare është më se mjaftueshme. E kuptoj. Mund të krijohet mundësia të ndajnë parcelat të caktuara, të cilat nuk janë në konflikt me interesat të tjera, të subjekte të cilat mund t'jenë shërbime beach bari, si që quaj, dhe në mënyrë të imponushme t'i detyroj që të ndërtojnë dhe plazhe, pra të vendosit rërë, le themi, e cila është edhe pjesa baze e plazheve. Dhe në këtë kuadër, në rast se ndajnë parcelat të ndryshme, atëre pjesa popullsia turistike shpërndahet, subjektet janë shtuar pa dyshim dhe ka zgjidhur një hall i cili tashmë është i përqendruar në një zonë shumë të vogël, me një popullsi shumë të lartë dhe me një sipërfaqe turistike shumë të vogël. Me një sipërfaqe bregdeti, do thoshja, bregdetare shumë të vogël. Është shumë konkrete dhe shumë e qartë. Është e qartë dhe e realizueshme, mendoni ju? Është e realizueshme për arsye se jemi në një fazë
ku ne ku subjektet në rase marrin përsi për sipërmarrje të kësaj natyre, nuk hyn në territorin e dikujt tjetër, por shfrytëzojnë zgjerimin e hapësirave, pra shtrirjen e saj aty ku ekziston. Zoti Sota, si pas strategjisë, çadrat do të vendosen 3 metra larg nga njëra tjetra. Duket pak si utopike kjo, po a ka mundësi të zbatohet, të realizohet? Jo, pa tjetër që ka mundësi që të zbatohet, ajo që nga ka bërë përshtypje është raporti që ishte 70 me 30. Pra, ne kërkonim 50 me 50% që të kishte lirshmëri më të gjërë edhe për turistin e lirë, por 3 metra është tjetër gjë teoria dhe këto parathënjet, le të themi, se sa realizimi në praktik. Dhe në praktik, koha do ta tregoj, ne kemi qenë partizan, si gjithmonë që kemi thënë dhe kemi ritheksuar, që distanca nga bregu i detit duhet të respektohet, ato distancat duhet të kemi distancë ku të respektohet kufizimi lirisë tjetrit, turistit që është ngjitur, nuk ka nevojë që të ketë ekstremitete, 3 metra ndoshta është pak si shumë, por ne kemi kërkuar nga ana tjetër që të ketë oksigjenim të plazheve të lira, pra të ketë 50 me 50, se kjo 70 me 30, ka qenë dhe ligjërisht edhe më përpara, thjesht nuk është zbatuar rigorozisht dhe nuk kemi në ndryshim këtu. Kjo është gjë e çuditshme për ne, le të themi. Në momentin që është hartuar një strategji e tillë, ju si ekspert të turizmit, jeni pyetur, jeni kërkuar të merrni pjesë në për konsultime të caktuara, apo jo? Jo. Kemi kërkuar, kemi bërë tavolina të veçanta, ose me kryetarin e bashkisë, ose me eksponent të qeverisë, dhe gjithmonë sugjerimi jon ka qenë që duhet të ketë një lishmëri, ashtu si kundër është dhe shteti fqinë Greqia, e cila ka rezultuar për irë të realitetit shumë erë me sukseshme, se sa Italia, e cila ka një politik tjetër. Dhe ne duhet jemi të sukseshme dhe edhe hamës, le të themi, në thonjza, të mbledhurit lek në çdo forum të mundshme. Kështu që do të jemi pak edhe më social me turizmin, nëse duhet të garojmë me dy shtetet të cilat janë në nivel botëror shumë lart për sa i përket turizmit. Dhe ne na rezulton, për hir të vërtetës, që politika që kanë ndjekur shteti jonë fqinë, që është Ballkani, Greqia, ka rezultuar me suksesshme për sa i përket turizmit bregdetar. Me që po flasim për bregdetin, sepse ka dhe hapësira tjera turizmi. E kuptoj, a do të ketë një autoritet që do të monitorojë zbatimin e kësaj strategjie, si gjykoni ju, dhe a duhet të ketë? Autoritet duhet të ketë gjithmonë, përsa i përket monitorimit edhe bashkëdueshmërisë kryerjes së shërbimeve turistike në një nivel dhe në një cilësi të lartë, dhe qytetare ashtu siç duhet në çdo shtet, siç po kryhet në çdo shtet evropian. Pra rregulla duhet, nevojiten, eksperienca na ka treguar që ne ndoshta kemi edhe më shumë nevojë për këto rregulla edhe për një supervizim. Pa tjetër që është e shëndetshme, kemi sugjeruar edhe që edhe vëzhgimin ose Baywatch-ët, në thonjza le të themi, ata ekspertët që janë të licencuar që të vëzhgojnë sigurinë, të ky shërbim pra të ofrohet nga vetë bashkia dhe të jetë përkundrejt një pagese, le të themi, nga bizneset private, duke qenë se vitet e fundit ne kemi vënë re që ka pasur një problematik përsa i përket gjetjes të këtyre Baywatch-ve, vrojtuesve të plazhit, në përbrigjet e plazhit. Jo vetëm në Vlorë edhe në Jug, po gjithandej. Kështu që edhe ky do të ishte një shërbim, ashtu si kundër ne kemi sugjeruar që edhe atë 50% publik ose një pjesë të mirë të asaj që ne kërkonim, të menaxhojë nga vetë bashkia, e cila në këtë rast do të ishte edhe eficiente, por do të ofronte ekonomikisht do të ishte eficiente, rentabël pra, por do të ofronte edhe një shërbim sa më social, po themi me lek të vjetër, 500 lek, një çadër me dy shezlona, e ofruar nga vetë bashkia, përveç se
ekonomie mbledhur e përfituar për vetë bashkitë, është edhe një ofertë shumë sociale për gjithë turistët, duke filluar që nga turistët vendas, por edhe të huaj. Dhe Baywatch do të ishte një shërbim shumë i mirëpritur nga anë biznesit, në rast se kjo bëj nga vetë bashkitë dhe shumë drejtë pagesës, kuptoj. E qartë. Sepse është me përqëndruar dhe më cilësore, le të më profesionale në këtë mënyrë. Ju kuptoj. Zoti Qipa, ndërkohë 30% e plazheve do të menaxhohen nga pushteti vendor. A ka pushteti vendor kapacitete njerëzore për të garantuar në këtë mënyrë pastërtinë e plazheve, por edhe të gjitha shërbimet e nevojshme, si gjykoni ju? Aktualisht, të gjitha bashkitë nuk e disponojnë këtë kapacitet, por do të ketë kapacitetin dhe do krijojnë vende pune të reja. Kështu që janë të detyruar nga momenti që ato do të zgjerojnë aktivitetet e tyre në aktivitetin e territorit bashkisë, normalisht lind kërkesa për të shtuar edhe pjesën e stafit, të cilët do mbulojnë shërbimet konkrete. Pra kjo mendoj se ka anën e vetë pozitive, pa dyshim, por gjykoj se sektori privat, individët, janë shumë herë më të fokusuar në pjesën e implementimit të shërbimit, të fokusimit në nivel maksimal të mirë, pasi kjo lidhet me interesin e vetë subjektit ose interesin personal, gjë që reflekton edhe në shërbimin e një destinacioni. Pra, jam i mendimit se bashkia pa dyshim që burime njerëzore do t'i krijoj, do t'i ketë, do t'i gjej, është detyruar t'i gjej, por më rezultativ pa dyshim janë subjektet të cilat fokusohen mbi këtë subjekt, fokusohen se të shohin të ardhurat e tyre, shikojnë përkindjen e lartë e cila kryhet si mundësi e përkindjen e fitimit e patatjana. Dhe në këtë kuadër e ka treguar çdo destinacion tjetër turistik të cilët janë të hershëm, ku subjektet janë më shumë, janë më produktiv, janë jo vetëm produktiv, po kualitativ do thosha, dhe pa dyshim krijojnë produkt për destinacionin. Në fakt edhe gjatë viteve, Zoti Qipa, është aplikuar, po themi, hapësira e plazheve publike, por ajo që kemi parë të gjithë është se kushtet kanë lënë për të dëshiruar. Strategjia e re e turizmit do t'i përmirësoj këto kushte, mendoni? Po, i bashkangjitim dhe pajtojmë me Zoti Sota, i cili përmendi pas pyetjesuaj, që a do të ketë monitorim dhe kontrol. Në rrasë se do të ketë monitorim dhe kontrol, do të bëj efektin e vetë pa dyshim. Dhe unë mendoj se pas problematikave me të cilat jemi ndeshur, të paktën vitin e kaluar edhe këtë vit, në lidhje me hapësirat, rezulton që ne duhet të shohim ndryshe dhe në fundin le ta testojmë, se ne nuk mund të jemi, nuk mund të japim një përgjigje eksakte nëse do të jetë më mirë nga momenti që ne se kemi filluar të implementojmë këtë projekt. Por duke gjykuar se problematikat të cilat kanë qenë të vogla dhe të shumta, nëse evitojmë të paktën 50% të tyre, do të thonë do të përmirësojmë për vitin pasardhës. Por na ngjelet që ta testojmë dhe të shikojmë nëse këto problematika do ngjelen në atë nivel apo do të zvogëlohen. Po. E kuptoj. Zoti Ila, dëgjojmë tek ju? Probleme teknike? Po, tani dëgjojmë. Po. Ju çfarë mendim keni për pyetjen që i bëra edhe Zoti Qipa? Nuk isha prezent gjatë pyetjes edhe një herë. Pa tjetër, është aplikuar edhe gjatë këtyre viteve në fakt hapsira e plazheve publike, por ajo që është parë është se kushtet aty lënë për të dëshiruar. Strategjia e re do ta përmirësonte edhe këtë pjesë? Jo nevojshmërisht, duhet bërë me një plan para prak që me implementimin e kësaj strategjie për vitin që vjen, hapsirat publike në plazhe të jenë në zona që mund të bëhet plazh. Se ajo që kemi bërë re, jemi të gjithë dëshmitarë, nuk ka nevojë për aludime, të shkoni në plazhin e Golemit ose në Vlorë, në gjithë zonat ku ka edhe hoteleri të patashuar. Këto pjesët e plazheve publike ishin aty ku derdhet përroi, aty ku nuk e do asnjëri, me rripa rripa të ngushtë që edhe palas, që supozohet palas, nuk do të shkosh, që këto pjesët e plazhit që do të jenë për publikun, duhet të jenë të menduara që të jenë të aksesueshme dhe njerëzit të kenë në fundit është drejtë. Regjia, më dëgjon? Bëjmë plazh të qetë, nuk ka pse të strapatohemi, të stresohemi apo të detyrohemi të marrim çezllone. Kështu që ka nevojë për një plan para prak të mirëfill që merr parasysh edhe cilësinë që ofrohet në pjesën e plazhit publik për
ata njerëz që nuk duan të shkojnë në shezlonet private. Do të thënë, pritet, shpresoj që të përmirësohet, se nuk mund të parashikojmë se si do bëhet, them shpresoj, sepse ka një historik në vitet e kaluara, që ka gjithmonë abuzime me hapësirat. Ne themi do të vendoset një hapësirë për plazhin publik, e papritur atje ku është zonë primare, i hedhin mbeturina, e bëjnë të pak se sushme, që të shkurajojnë si njëri që të shkosh në këtë lloj hapësirash. Prandaj them, shpresojmë, ka nevojë për një mbikëqyrje gjatë gjithë sezonit, që këto hapësira të jenë ashtu siç duhet, në kushtet optimale për publikun. Strategjia gjithashtu parashikon që vendi do të ndahet në 6 rajone turistike. Çfarë do të thotë kjo edhe si pritet të shërbej industrisë së turizmit? Zoti Hila, por gjithashtu edhe zoti Çipa dhe zoti Sota janë të mirëpritur për opinionet e tyre. Po, tani strategjia në vetvete ta themi në, që në fillim, në vetvete është diçka shumë e mirë, sepse duhet të kesh një plan qytetësh përpara. Pjesa implementimit, pastaj janë detaje se si do t'i zhvillojmë këto plane ndër vite. Ndarja e Shqipërisë në segmente nuk është diçka e keqe, nuk e shikoj si diçka e keqe, diçka pozitive duhet jetë. E di shumë mirë që pjesë e këtyre bisedimeve, konsultave për këtë plan kanë qenë pjesëmarrës profesionistë e industrisë së turizmit nga sektori privat, me dekada eksperiencë tashmë, kështu që unë jam me besim të plotë që janë shqyrtuar në mos të gjitha shumica e problemeve aktuale dhe të pritshme. Kështu që në kontekstin e planit në vetvete, ky është një lajm i mirë. Ndarja në grupe e territorit është, e kam parë edhe hartën, mendoj se është e mirë që produkti i Alpeve, Malësia e Lartë, më thënë që është pjesa veri lindore, të jetë ndarë si kontekst turizmi në raport me çfarë ofron Bregdeti, apo qoftë edhe me Malësinë jugore, juglindore. Sepse janë dy në, jemi njëti popull, po ka tradita të ndryshme, edhe natyra është ndryshme, pavarësisht se ka të egërsin e vetë, që ka shumë hapësirë që këto produkte të ndahen dhe të trajtohen të ndara. Në kontekstin e eksperiencës e në fund të ditës, ajo që duam të arrim, ose shpresojmë të arrihet, është diversifikimi i eksperiencës, edhe kjo eksperiencë jetë sa më autentike, sepse njerëzit që të rikthehen ka nevojë për eksperiencën dhe jo nevojshmërisht për hotelet apo kompozitet hotelesh e gjëra të këtij niveli. Duhet që të ndjejnë atë kontaktin me tradicionalen, diçka në nivele bazike, të largohen nga zhurmat, nga metropolet, të jetë sa më autentike eksperiencë. Do të thënë, dhe kjo ndarje në vetvete i krijon produkte të ndryshme, jep hapësirë edhe turistëve që një vit mund të vinë në Alpe, një vit mund të vinë në Bregdet, vitin tjetër në Juglindje, apo qoftë edhe Tirana. Ka hapësirë, do të thënë, është gjë e mirë, në këndvështrimin tim është një gjë pozitive. Do rikthehem vetëm pas gati 2 minutash në transmetim të drejtë për drejtë me Treju Zotrin, shkëputemi për pak reklama. Jemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë me mua në lidhje të drejtë për drejtë përmes internetit, zoti Ervin Sota, Arben Çipa dhe Anio Hila, të tre ekspertë të turizmit. Zoti Sota, ju si mendoni se i takon ndarjes së vendit në 6 rajone turistike? Si pritet i shërbej kjo industrisë së turizmit? Po shiko, është një eksperiencë e re, nuk është se besoj se do të ndikoj në nivele ekstreme përsa i përket shërbimit ndaj turizmit. Në interesin tonë është që sa me fokusuar të jetë ky lloj shërbimi, ky lloj fokusi përsa i përket turizmit dhe shërbimeve turistike në Bregdetin tonë kryesisht, por edhe më gjërë sepse s'është vetëm Bregdeti, aq më mirë do të jetë. Besoj se me zotin Çipa ne kemi edhe problematikat i kemi shumë edhe më të ngjajshme, sepse Bregdeti Jonian tashmë ka marrë një profilizim të caktuar, le të themi. Personalisht mendoj që deri poshtë edhe në Ksamil, kjo lishmëria e plazheve jep liri dhe oksigjenim edhe vetë hoteleve, sepse duke qenë që turistët vinë dhe i gjejnë të lishëm, si kundër vazhdon dhe Bregdeti më poshtë, pa shkuar në detin e Gjë, por i gjithë joni, ka një loj adënëje dhe një loj tradite tashmë,
të ndërturur të investimeve të themit shumë të konsiderushme të bizneseve private, por edhe të natyrës e egër, deteve të kaltër, gjireve që janë të shumë llojshëm dhe të ndryshëm me atë bukurinë edhe të veçantat e saj që e karakterizojnë bregdetin jonian, ne thjesht duhet të fokusohemi të dyja palët, sepse interesi është i përbashkët. Është i përbashkët, por le të mos harojmë që dhimbjet janë të biznesit në fund, dhe kjo është e pa diskutuar, sepse biznesi është ai që investon paratë xhepit të vet, djersën e tij dhe gjakun e tij, le të themi sakrificën në këtë kuptim. Duhet që në... Si duket nuk e digjoj zotin Sota në këto momente, por nëse është e mundur për të kaluar tek zoti Çipa, në të njëjtin territor, zoti Çipa, kemi turizëm, kemi ndërtim, hidrocentrale, naftë të tjera, pasuri po themi natyrore. A ka vlerë kjo strategji në një kontekst të tillë, ndoshta pak më makro? E krijuat e bërët një diferencim në pyetjen tuaj, referuar pyetjes së fundit, por më lejoni të marr pjesë te analiza e pyetjes suaj së parë dhe do t'i them padyshim pyetjes suaj së fundit. Në fakt unë kam shprehur në kryeterës pasi jam person i cili jam involvuar në turizëm 35 vjet. Dhe të paktën, qoftë edhe një gjë të mësojmë çdo vit i bie, të njohim 35 gjëra në jetën tonë turistike. Dhe që në kryeterës e kam përmendur ku qeveria, pushteti qendror, pushteti lokal duhet të fokusojnë mbi strategjinë e sidomos të investimeve serioze në turizëm, të imponoj pishinat të cilat janë një zgjidhje hallit të turistëve të cilët bëjnë pjesë në këto struktura, dhe çështja e plazheve pasaj është diçka që është supreme, është diçka që shtohet, diçka që ekziston si shërbim dhe ekziston si mundësi. Referuar pyetjes suaj, do të thosha se ndërtimi i hidrocentraleve, dhe jam i sigurt që ju e keni informacionin se ku janë ndërtuar dhe në cilën periudhë janë ndërtuar, padyshim që stonojnë në ditët e sotme. Por ato ndërtime dhe investimi janë bërë në një periudhë tjetër ku turizmi nuk ka qenë i zhvilluar në këto faza, dhe jam i sigurt që këto do stonojnë më tepër pas 5 vjetësh, ku turizmi do të jetë në nivele të tjera, pjesëmarrja turistike në nivele të tjera, dhe padyshim të gjitha zonat turistike bregdetare do të jenë me kapacitete shumë më tepër nga sot. Por unë mendoj se edhe në këtë pjesë mund të ketë menaxhimi e ilustrimit të këtyre bizneseve, sidomos për hidrocentralet, ka forma të ndryshme se si këto mund të maskojnë kuptimin e mirë të fjalës, dhe të jenë padyshim edhe efektive në atë çka vetë zhvillohet brenda biznesit të hidrocentraleve. Nëse do hyjmë në analizën e çdo lloj biznesi i cili sot ekziston paralel me turizmin, do thoshja se jemi në një moment mjaft të mirë për të korrigjuar, për të kontrolluar dhe për të parë se çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet, ose çfarë lejohet dhe çfarë mund të lejohet brenda mundësisë së bashkërenditjes në këtë zhvillim, që quhet turizëm apo edhe industri e cila vjen në shërbim të turizmit përsëri. Përsa i përket zonave të cilat bëhet fjalë të ndajnë në 6 rajone. Si koncept e gjej të arsyeshme të ndodhi kjo gjë, pavarësisht se ne nuk jemi një territor turistik me hapësirë shumë të mëdha, por e gjej me vend për ta testuar edhe këtë gjë, pasi çdo rajon do të krijoj administratën e vet, do të ketë konsulentët dhe specialistët e vet, edhe të turizmit, për atë tipologji që ata përfaqësojnë. Dhe po sjell një shembull, në rast se zona e Veriut, që konsiderohet si rajoni Veriut, përfshirë edhe zona tjera, padyshim që koncepti i ndërtimit të turizmit, të strategjisë, të menaxhimit është krim ndryshe nga tipologjia e asaj që quhet zona e jugut. Zoti Çipa, dhe në këtë më falë që të ndërpres, po donte të ndërhynte pak zoti Soto, nuk e di për ta përfunduar apo kompletuar edhe, po themi, logjikën përfundimtare të ti. Po, zoti Soto? Po thoja që ndryshe nga, në qëfëse ne krasojmë me Italinë, për shumë, një zë shumë i rëndësishëm që ne duhet të ateksojmë është GDP e Italisë, ekonomia e Italisë, pra, varet
në nivelin 6%. 6% e GDP-së italiane ndikohet vetëm nga turizmi, ndërsa ne e kemi në nivelin 20%. Dhe kjo është një informacion që duhet jemi të ndërgjeshëm të gjithë së bashku si biznes i turizmit, dhe duhet ta dimë që është një zë jashtëzakonisht i fortë, të cilit ne duhet t'i japim fokus edhe më të gjerë, jo vetëm si shtetë, si qeveri, por edhe në bashkëpunimin tonë me njëri tjetrin. Në mënyrë që ky motor kaq i fuqishëm ekonomik të zhvillohet shumë herë më tej. Pra, duke thënë këtë, zëri jon është pak më i fuqishëm se sa, po themi, industritë e tjera në vendin tonë, dhe më serioz drejtuar qeverisë që ta shikoj pak më seriozisht të fokusin dhe suportin ndaj turizmit në këtë aspekt. Pra, suportet duhet të jenë më serioze, duhet të jenë të para pak më me profesionalizëm, dhe gjitha këto problematikat që ne, të cilat folëm ne sot këtu, edhe me probleme teknike që kishim, por kjo tema është vërtet shumë e rëndësishme dhe duhet të, dhe ju faleminderit për ftesën dhe për këtë organizim të këtij emisioni sot. Është një temë jashtëzakonisht e gjerë, e cila është dhe koha që ne duhet përgatitemi para sezonit që të japim akoma edhe më shumë zë, që të gjitha këto problematikat hap mbas hapi të gjejë një zgjidhje reale dhe jo thjesht të ngelet në aspektin propagandistik, sepse është një dritare mjaft dhe jashtëzakonisht shumë e fuqishme, e cila fut ekonomi, ne bëjmë eksport. Turizmi bën eksport. Dhe ekonomia e një vendi varet në raportin e eksport-importit. Për sa kohë ne na mbyt importi, atëherë ky zë kaq i fuqishëm, të gjithë ne, po edhe një bashkësi jashtëzakonisht shumë e madhe mbas nesh, me cilin ne kemi komunikim real dhe në kohë reale gjithmonë me njëri tjetrin, pra duhet parë si një eksport i fuqishëm i ekonomisë shqiptare, që duhet të thyej atë raportin e importeve që ne bëjmë, që unë jam ngrëzërin këtu që edhe importet duhet t'i ulim dhe në prodhimin e vendit. E kuptoj. Tjepet qik, edhe asaj pjesët tjepet qik zë i fuqishëm, se nuk mund t'jemi në sukseshëm dhe t'fuqishëm ekonomikisht, në qovë se ne, kryesisht, eksportusit nëmër një të atyre parave që vinë nga jashtë vendit tonë, të cilët ushqejmë ekonomine e Shqipërisë, duke bashkuar edhe me prodhimin vendas, edhe me shumë faktorë të tjerë, edhe me mirë organizimin, edhe me ato plazhet e lira që po temi, po edhe me shumë destinacione të tjera që janë për tej bregdetit, atëherë do t'i bëjmë një të mirë shumë të madhe Shqipërisë, dhe ma besoni që jo vetëm që jemi të ftuar sot këtu, por e gjithë bashkësia e turizmit, janë njerëz që janë shumë punëtorë, janë shumë të fokusuar për pastërtinë e vendit, për shërbimin cilësor, për profesionalizmin, për idet inovative, le themi, dhe për gjithçka që i bën mirë në retrospektivë edhe vetë vendit tonë. Pra, e kuptoj. Të gjithë personat që janë të investuar në turizëm janë një bonus jashtëzakonisht i fuqishëm për ekonominë dhe për zhvillimin e vendit tonë. Në çdo aspekt, edhe ndërtim. Zot Tihila, si mund të zhvillohet turizmi kulturor duke ndërthurur guida, po themi, në parqet arkeologjike për të përfituar në të gjitha format e mundshme, pse jo në 12 muaj të vitit sa i takon turizmit, qoftë atij, po themi, të plazheve, arkeologjik, histori kulturor, gastronomik gjithashtu? Kjo është pjesë e turizmit kulturor praktikisht. Prap ka probleme zoti Hila me internetin. Mirë, të njëjtën pyetje nuk e di nëse e dëgjoi zoti Çipa ose zoti Sota për të marrë një përgjigje. Zoti Çipa. Po, pasi e mbuloj këtë pushë si operator turistik normalisht, padyshim e kam shumë të lehtë për të bërë një për të dhënë një referencë referuar pyetjes suaj. Shikoni, e çdo destinacion turistik në nivel ndërkombëtar apo dhe në nivel kombëtar është i klasifikuar për tipologjinë e vetë. Në rastin konkret, do të thoshja se Shqipëria në përgjithësi si territor, është një destinacion i cili është identifikuar fillimisht dhe për një kohë shumë të gjatë si destinacioni i lëvizjeve kulturore, i tureve kulturore. Dhe kjo tashmë është stabilizuar në nivele më të mira të mundshme,
pasi dhe harta e lëvizjeve është kaq e zgjeruar, kaq e pasur, kaq e konsoliduar dhe kaq e ndryshme nga shumë vende të tjera, dhe përbashkët, por dhe ndryshme. Dhe mendoj se kjo është si ai, po themi, shikoni, është diçka që ekzekutohet në çdo moment, qoftë edhe nga përfaqësues të rinj të turizmit. Por, ajo çka e bën të veçantë territorin ton, janë të paktën tre tipare, të cilat lidhen. Nëse dikush përzgjedh një vend bregdetar për pushime, plazhi që quajmë Beach Holiday, në një distancë të shkurtër, vetëm 20 minuta apo dhe 30 minuta, mund të ndryshojë natyrën e pushimeve, që do thotë prek lartësinë e ndoshta nivelit 1000 metra, dhe kjo përbën një ndryshim krahasuar me shumë vende të tjera. Jo vetëm kaq, ky është tipari numër 1. E dyta, distancat nga një zonë e cila quhet zona Jonit me zonën e Adriatikut janë kaq të afërta sa që përbën një ndryshim në termin i cili ekziston, por një ngjashmëri në distancën e tyre. E kuptoj. Dhe treta, të paktën këto janë tre kryesoret. Nëse brenda ditës dikush planifikon të vizitojë një zonë e cila është pjesë e UNESCO-s, në një distancë maksimum 1 orë ka mundësin të preki edhe dy zonat të tjera të UNESCO-s, dhe mund të sjell një shembull. Ndodhemi në Sarandë. Vetëm për 20 minuta larg nga Saranda kemi Butrintin, i cili është pjesë e UNESCO-s. Vetëm 45 minuta në distancë nga Saranda kemi Gjirokastrën, e cila është pjesë e UNESCO-s. Vetëm 50 minuta apo qoftë edhe një orë kemi Korfuzin, i cili është pjesë e UNESCO-s. E lind pyetja, nga aqsa kemi udhëtuar të gjithë ne, në vendet kemi vizituar, a krijohet kjo mundësi që brenda një distance kohore maksimum një orë të kesh akses në tre drejtime të pakta të prekësh zonën e UNESCO-s? Kjo është e pamundur dhe të paktën nga eksperienca që kam nuk më rezulton diçka e tillë. Pra ka të bëjë me tipologjinë, me diversitetin dhe me larmin e gjërave të cilat mund të prek një grup turistik kur vizitoj një destinacion. Ju kuptoj. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ishit pranishëm në studio, edhe ndjes për shkak të problemeve të sa i takon internetit, ndoshta nuk arritëm t'i konsolidojmë deri në fund mendimet, por që është një temë që patjetër ka nevojë për më shumë diskutime dhe për analiza të tjera. Faleminderit zoti Ervin Sota, faleminderit zoti Arben Çipa dhe faleminderit gjithashtu zoti Ane Ohila që ishit në studio. Në këtë formë nëpërmjet internetit, ne kemi diskutuar për turizmin, për strategjinë e re të turizmit e prezantuar nga qeveria Rama, referuar në fakt edhe 9.7 milion vizitorve të huaj të cilët kanë hyrë në Shqipëri. Strategjia i takon, po themi, ide së ndarjes së territorit në 6 rajone turistike, por gjithashtu duke favorizuar kështu edhe ata personat të cilët zgjedhin të bëjnë pushime verore, pra të bëjnë plazh në bregdetin shqiptar, duke i ofruar mundësi kështu në këtë lloj mënyre një ndarje, po themi 50-50, 50% ta shfrytëzojnë privatët dhe pjesa tjetër, gjysma tjetër, të mbetet për përdorim publik për gjithë ata të cilët dëshirojnë të shfrytëzojnë plazhet shqiptare, pa qenë nevojshme për çm pjesë e një resorti, e një hoteli apo e një zone që i takon, po themi, ajo pjesë e rrërës edhe e detit. Propozimet të cilat janë hedhur nga qeveria, por ngelet për të parë se si do të aplikohen dhe se si do të zgjerohen në vazhdim, ka ende kohë, duke qenë se vetëm pak muaj mund të, ndoshta një muaj mund të themi kemi që kemi mbyllur sezonin veror në Shqipëri, çka pritet të çelet në maj të vitit tjetër.